Nuk mjafton vetëm. Nuk mjafton Ju keni qenë kryetari i Komisionit Qendror. Angazhohemi për ndryshimin. Keni qenë kryetari i Komisionit Qendror. Po angazhohemi shumë për të zbatuar. Zoti Kume, ju keni qenë kryetari i Komisionit Qendror të zgjedhjeve në 97-ën? Po. A mbani mend ju të këtë pasur një deklaratë të tillë se sistemi politik në Shqipëri është prishur? Jo, nuk është shprehur një gjë e tillë. Në atë kohë është thënë, po Shqipëria është në kushtet e një emergjence totale politike, sociale dhe ekonomike. Dhe është në kushtet kur e ka të zorshme ose shumë të vështirë për ta zgjidhur këtë situatë. Dhe si pasojë e kësaj u mor vendimi që ka përzimi situatës të bëj me mbështetje dhe me prezencën fizike bile, në të përfaqësuesve ndërkombëtar, siç në qofë se ju kujtohet, po. E kemi patur këtu një mision të tërë ndërkombëtar që qeveriste të themi rendin tek ne, po ashtu Ranicki erdhi me fuqi të plota për të mirë rregulluar punët për kapërzimin e saj situate, por edhe njëherë po them, Edhe në qoftë se, në 97 do kishte të njëjtën deklaratë në formulën e saj si kjo që sapo dëgjuam. Zoti Biberi ka qenë kritik të 97-ën, ka qenë kritik me ish presidentin Berisha, për pak përshtatart ishte surprizë, por kur me këtë retorik? Po mos harroni, jo, edhe sikur të ishte një ta retorik. Jemi pas 20 gati të saj bie, 20 vjetë. Që do të thotë, të mbetemi në të njëjtën situata kur ne të vlerësohemi si një shoqëri që nuk kemi kapacitete, ose që jemi sjellur ndaj demokracisë në mënyrë të tillë që të vlerësohemi kështu, ky është problem shumë i madh. Dhe ky është problem që duhet ta shikojnë drejt në sy dhe jo vetëm kaq, por edhe të bëjnë çështë të mundur për ta kapërzyer forcat politike në radhë të parë, ato që kanë pushtetin ose ato që do të marrin pushtetin dhe pastaj të gjithë të tjerë. E qartë. Zonja Meta?